Mirëmbrëma. Jemi së bashku, kanë kaluar më shumë se 24 orë nga tërmeti tragjik me pasoja vërtet të rënda për gjithë shqiptarët. Ka shumë dhimbje, ka shumë lot dhe shumë njerëz të cilët nuk dinë se ç'do të bëhet me fatet e tyre. Ne do të vazhdojmë edhe sot të flasim në këtë ditë të shpallur zije zyrtare për gjithë Shqipërinë. Do të flasim pikërisht për tërmetin, për pasojat e tij të rënda, për të cilat ende nuk mund të bëhet një bilans përfundimtar sepse ende operacionet e shpëtimit vazhdojnë të nxjerrin të mbijetuar, ndoshta vazhdojnë edhe të numërojnë viktima. Deri tani lajmërimi zyrtar i numrit të viktimave është 27, por lajmet qarkullojnë që ka arritur deri në 31. Ende nuk e dim se sa është numri sakt, gjithsesi numri i viktimave mbetet shumë i lartë. Një tragjedi e vërtet për Shqipërinë. Do të vazhdojmë të flasim me të ftuarit që kemi sot në studio dhe unë i falenderoj, ndërkohë që kanë ardhur. Do ta nisim fillimisht me zonjën Eni Çobani, juristen e mirënjohur. Mirë se erdhët Eni. Kënaqësi që të kam studio. Me zotin Ismail Hoxha, sismolog. Mirë se erdhët. Është Enita Mema, speaker e mirënjohur e KLAN Plus. Mirë se erdhë Enita dhe psikologja Brunilla Laboviti. Mirë se erdhët. Ne do të fillojmë bisedën tonë me një material që kemi përgatitur, është një insert i cili na bën edhe një herë një përmbledhje të asaj që ka ndodhur sot. Kemi çuar ekipin e programit tonë në terren, ku kemi xhiruar në vendet ku ka rënë tërmeti, ku ka ndodhur tragjedia, ku janë shëmbur pallatet, ka pasur viktima edhe shumë familje sigurisht të prekur nga kjo tragjedi. Shohim materialin e kthehemi në studio. Durrësi dhe Thumana vazhdon të jetë nën panikun e tërmetit shkatërues të një dite më parë. Ndërtesat të dëmtuara dhe banorë të pastrej janë gjithçka që ka lënë pas tërmeti i së martës. Kampet janë të mbushura me banorë dhe të mbijetuar të tërmetit, të cilët gjenden në ankthjen dhe frikën që i mban të pushtuar. Në moment që ha tërmetin, unë ngjova tërmetin. Kem grurin varjete, vajzë me djalë të vogël, nxora vajzë me djalë, kur shkova marrë gurën, ato në kthyen dorë, më kapja. Edhe më rëzoj po, më plasin kokë, më plas kozët tonë i kostu me kam. Jam në cilat mërdit. Kam atë stabilizoj to, dhe shkoj prapë në cilat. Njerëz të friksuar që ndodhen në qell të hapur me shpresën për të gjetur të shtrenjtët e tyre. Anteu Çupi dhe tezja e tij janë ndër të mbijetuarit e kësaj tragjedie shkatëruese në fshatin Thuman. Ende fëmijë, atij është dashur të përballojë dy fish frikën në pamundësi për të ecur. Anteo e kujton kështu momentin e frikshëm. Isha në katin e tretë të daja dhe babin e kisha lart kur filloi tërmeti i vogël. Unë u qova, pastaj filloi edhe një tërmet shumë i madh. Kur mundova të dilja, mua me vinin shumë pllaka këto mbi kurriz dhe plus se dera ishte edhe e bllokuar. Nuk mund të dilja. Derisa erdhi babi dhe u mundua duke i rarë në shkelma dhe daja dhe babi dhe më zor kemi dalur. Kur dolim prej aty në katin e parë ishte bllokuar rruga, të gjithë i kishin rarë gjithë savatimet për tokë dhe ishte mbuluar plot. Përpaksa su rrëzua edhe do të kishin humbur dhe nëse nuk do të isha të daja në katin e dytë, mua do të kishte rarë në kokë të gjithë savatimit dhe do të vdisja. Them gjithë populli që kanë mundësi që të vendor në këtë familje, që janë bashkë të gjithë, sikur për shembull një dhomë, një stret të vogël që ta adhuroj. Besoj se nuk po kërkojmë shumë. Mes së dhimbjes dhe lotëve pranë gërmadhave kur kërkimet ende nuk janë ndërprerë, familjarët presin për një lajm me syt drejtuar nga forcat e emergjencës. Një prej tyre shpjegon me detaje se shanset që personat e bllokuar në gërmadhe të dalin gjallë janë shumë të pakta. Momentalisht gjendja të themi është nën kontroll, pasi që tani më po dihet numri prafërsisht i saktë i viktima dhe të them kështu në thonjza të gjitha shpresat janë fundosur të kemi më njerëz të gjallë nga gërmadhat. Sot punë kryesore po i kryen ekskavatori, na jemi vetëm kur ofrohet për ta nxjerrë një viktim, jemi aty afër për ta nxjerrë. Në një cip të kampit, dëgjohen vajtimet e një gruaje shtetëzan.
Si të mos mungon të largimin nga jeta i njerëzve të dashur, dhimbje si shtohet edhe humbja e shtëpive, një pamje që e kam para vetes çdo ditë. Ky ishte materiali. Sot me siguri pamjet kanë qenë të ndryshme, të gjithë ekipet e xhirimeve patjetër kanë qenë në terren edhe gjatë gjithë ditës ju keni parë se ç'ka ndodhur. Gjatë gjithë ditës kemi vazhduar të marrim informacione në lidhje me operacionet e shpëtimit. Urojmë që të marrim vetëm lajme të mira, por nuk ka ndodhur kështu. Edhe gjatë ditës ne kemi vazhduar të marrim lajme të rënda edhe tronditse për familjet e prekura drejt për drejt nga ky tërmet, apo jo. Ne, ta nisim bashk. Si ka qenë për ty, si ke përjetuar gjithën edhe mbrëm, si ke kaluar mbrëm natën? Ke fjetur në të njëjtën shtëpi, shumë njerëz kanë vendosur televizin edhe nga tronditja e një nate më herët. Rudina, ne po përjetojmë momente tani shumë të rënda. Jemi të rrethuar me dhimbje, me një zbrasti të jashtëzakonshme të humbjes së bashkëqytetarëve. Edhe numri si shtat edhe ju vjen në rritje. Dhe fjalën time të parja drejtoj të gjitha atyre familjarëve që kanë humbur njerëzit e dashur. Ky është vërtet një fenomen natyror i cili është i papritur, pra njerëzit nuk e parashikojnë dot. Por për mua më e rëndësishme është tërmeti psikologjik që njerëzit psojnë mbas kësaj. Unë besoj që ky është një shok kombëtar i cili nuk na ka shpëtuar edhe neve që jemi këtu së bashku. Pra unë tani flas me ju dhe përjetoj që çfarë ndodh jashtë televizionit KLAN në këto momente, sepse kjo më vonë se gati një orë përpara, ne përjetuam një dridhje tjetër. 5.6 ishte fuqia e tërmetit të saporën, të cilët besoj që një pjesë e madhe prej nesh e ka përjetuar në ambientet e mbyllura, dhe është panik, është frikë dhe ti nuk di, domethënë se çfarë do ndodhi prapë pas një ore. Juve më bëni një pyetje që ku ke qenë, unë kam qenë në shtëpi. Kam qenë në shtëpi sepse realisht ne kemi edhe 2 të moshuar, të cilët nuk lëvizin dot nga ambientet e shtëpisë. Jemi detyruar të rrim pranë tyre, pa diskutim. Por edhe ai mendimi që japin shumë fiziologë që edhe nëse ti largohesh nga ambientet e shtëpisë, ato janë momentet çik më të rrezikshme. Pra ti në momentin që ndodh tërmeti, po dole jashtë, rreziku është i shtuar. Kështu që kemi preferuar të rrim në ambientet e mbyllura. Mbrëm kam qenë sigurisht pa gjumë, patjetër. Ndiqja pas hapi televizionet e ndryshme, të cilët jepnin lajmet e dhimbshme dhe të kopshme, me shpresën e madhe që shumë shqiptar në rënoja të shpëtonin. Numrat sigurisht thonë që shumë kanë shpëtuar, por dhe shumë të tjerë kanë mbetur në rënoja dhe jemi në pritje të zbardhjes njerë të gjithë kësaj situate, të qetësimit të shpirtrave të familjarëve dhe më pas sigurisht që duhet jetë një aksion kombëtar ky në ndihmë të gjithë kësaj popullate, nuk e bën vetëm dot shteti këtë gjë. Ky tani është angazhim popullor, kombëtar, ku gjithë secili prej nesh besoj duhet i dalë si mision përpara vetes, sa do pak mundësi të kemi. Unë kam filluar atë që mbrëm me të gjithë mesazhet që më vinin nga miqtë e mi matan kufirit, që më jepnin mundësinë që nëpërmjet numrave telefonit t'ju jepja të gjithë tyre të mbijetuarve, nëse donin të kontaktonin, ata i kanë dyert e hapura, mundësitë ato që kanë hoteliera apo edhe shtëpiake, dhe faleminderit shumë Kosovës. Kosova ka treguar një mikpritje dhe një dashuri vllazërore të jashtëzakonshme. Vazhdojnë mesazhe të paktën personale, ku më luten dhe më thonë, ju lutem, na lidhni me njerëzit, ne duam njerëz të vinë këtu, të shpërngulen dhe të vinë pranë familjeve tona. Pra kjo do solidaritet, do mirëkuptim, do qëndrim afër, nuk do loti të mbyt në një farë mënyre. Kështu që ky panik duhet tani kthyer në forcë dhe të shpëtojmë jetë njerëzish. Pra prioriteti jon duhet jetë shpëtimi i jetëve të njerëzve. Enita, ti e ke ndjekur sot gjatë gjithë ditës, duke qenë edhe në media dhe në informacion, duke drejtuar edicionet informative në KLAN Plus gjatë gjithë ditës sot, mund bëjmë një përmbledhje të situatës dhe ti vetë si ke përjetuar? Për të përjetuar, natyrisht i përjetuar shumë keq, sepse përballesh me një gjendje të jashtëzakonshme, sheh jetë njerëzish që humbin dhe lajmet e mira tani janë të pakta, le të themi. Sot operacionet e shpëtimit kanë vijuar, zyrtarisht shifra e fundit ka qenë 27 të vdekur, por nga informacionet e fundit
rezulton që numri mund të ketë shkuar edhe në 32, ndërkohë që të plagosur kemi 657 aktualisht. Një djalë 30 vjeçar është dërguar për në barit të Italisë nga Spitali i Traumës për shkak të plagëve të rënda që ka marrë, ndërkohë që operacionet e shpëtimit para pak momentesh rreth një ore gjysmë më parë, siç e kemi ndjerë të gjithë, ka rënë një intermet me 5.3 të shkallës Richter, rreth 40 kilometra në veri perëndim të Tiranës. Ka qenë me thellësi 10 kilometra dhe undje jashtëmase. Ishte i shkurtër, por undje jashtëmase. Kjo ka shkaktuar një panik të jashtëzakonshëm sërish të qytetarët e Tiranës dhe Durrësit, që janë dhe zonat më të prekura në fakt, edhe qarqet janë shpallur, edhe gjendje jashtëzakonshme nga kryeministri. Sepse është pak a shumë sa tërmeti 21 shtatorit, apo jo, zot Ismail? Ky që ra tani para një ore. Tërmeti që ra tani më 4 A ti shohim pak planet, vetëm ka qenë në transmetim në atë moment, nuk ka qenë një konferencë për shtyp një komunikim me mediat. I zotit Thaçi po bëj gati për të nisur, ka qenë aty edhe zëvendës kryeministri Erion Braçe dhe në atë çast ka ndodhur tërmeti. Ndodhi tronditja dhe operacionet e shpëtimit janë ndaluar për shumë minuta, sidomos në Durrës dhe Thuman. Me audio? Po. Ky është momenti ka qenë drejt për së drejti në atë moment. Kush ka qenë për apartamente kanë ndjerë, luhatjet dhe lëkundjet e banesave kanë qenë sërish të forta. Ka qenë i njëjtë me ato të 21 shtatorit? Po, tërmeti ndodhi në orë 4:05, ne ishim sa duke monitoruar. Ka qenë në 5.3, shkallësi 5.3, ka qenë në zonën ku ka qenë aty, pak në veri perëndim, në thellësi po ta ashtu mbi 30 kilometra, saktuar tani, dhe ndërsa ai 21 shtatorit ka qenë 5.8. Ka qenë 5.8, po. Bilet, po të krahasojmë me të djeshme në orën 7, rreth 7, si ndodhi 5.5, pra pas goditja e dytë, është pak më i vogël. Dhe që në këtë kuptim, pavarësisht nga paniku me shumë të drejtë njerëzit ka ndodhur, sepse jetojnë tani një situatë të këtilla më tepër, duke pasur se ka viktima dhe kjo krijon gjithë ato probleme psikologjike dhe radhëparish për ngushëllimin gjithë ato që ka ndodhur dhe solidaritetin e mundshëm që mund të jetë nga të gjithë neve. Do të them që duke ardhur se nga 5.5 kemi kaluar dje, në 5.3 kjo është një gjë e mirë, në kuptimin tregon një farë trendi që vjen duke ulur. Mi tani ndërkohë nga i 5.5 në 5.3 kanë rënë 250 tërmete, të cilat kanë qenë shumë të ulta. Deri tani ka 550. Pra unë tani sepse vi nga sa mënyrë, ka vetë 550. Të cilat kanë qenë shumë të vegjël. Sepse ndryshojnë në çdo janë dinamike, për çdo minutë gati bien gati internet çdo 2-3 minuta. Po si ndryshon grafiku këtyre tërmeteve, se të paktën ne kemi ditur që vijnë duke u zvogëluar, apo jo? Dhe po vijnë duke u zvogëluar, dhe po vijnë duke u zvogëluar. Mirë, po her pas here ndodh dhe nga një pasgoditje e këtillë. Fakti, goditja e parë ishte 6.3, goditja kryesore. Jo, duke qenë këto 5.5, 5.3 janë gjë e mirë se tregon një farë shkarkimi. Edhe kur janë pak të mëdha, janë më mirë se shkarkojnë edhe një pjesë tjetër të energjisë. E rëndësishme ka të mos kemi goditje më të madhe se 6, do të thënë. Ajo që duhet them tani dhe me vërtet është e këshillueshme është që të bëhet verifikimi sa më përpara i godinave, po nga ekspert. Sepse këtë tërmet mund të ketë shkaktuar goxha dëmtime, edhe me 5 mund të jetë në shkallësitë, nëse godina është e plasaritur zgjat duhet prapë të duhet patjetër evakuohen evakuohen me. Po këtë duhet ta shohin ekspertë se shikojnë ato pjesë, janë teknike që rrezikojnë godinën, se mund të ketë çarje, mund të ketë rësova, por këto nuk krijojnë probleme atë. Nëse edhe kjo është gjëja më emergjente që është tani. Ne kemi studuar edhe në mëngjes, s'do të shkruajmë si braç erdhi në sallën e monitorimit, në studio shkencave dhe këtë problem ritëm. Verifikimi përveç punës që bëjnë operacionet po jam mundos si në tërmeti, në njerëzit të rinj, pra në një krah që bëjnë operacionet për shpëtuar që është emergjenca direkt, do të thënë. Tjetra është që të verifikojnë sa më shpejt në këtë zonë këto. Dhe të jepë këshilla njerëzve dhe njerëzit të largohen dhe ndjekin këshillat. Ndërkohë, Rudina, gjatë kohës po diskutojmë edhe para se tuleshim në studio. Kur po vije këtu edhe ti rrugës, pe që ishin të gjithë njerëzit që kishin dalë jashtë apartamenteve. Përhapur një panik të jashtëzakonshëm, do thoya unë, po thuaj se të ngjashëm me tërmetet e mëparshme, të njerëzve të cilët kishin dalë në trotuar apo në rrugë të hapura për të ndjerë pak më të sigurt ndoshta. Është kjo forma që mund të praktikojmë ne vetë për të qenë më të sigurt edhe në aspektin psikologjik. Megjithatë unë do thoya që kjo është një ngjarje shumë e rëndë, jo vetëm për ata që kanë përjetuar, por ata që ndjekin nëpërmjet mediave, është një emocion negativ
i papërshkrueshëm, domethënë, është një ngjarje që realisht edhe në aspektin psikologjik nuk të lë jashtë. Domethënë, rastet e familjarëve apo fëmijëve të cilët janë më delikat në aspektin psikologjik, mund të kemi pasoja në trauma psikologjike. Që thotë rastet qoftë të evakuara ose të shpëtuara, nuk mund të ngelen pa pasoja dhe dëmet në aspektin e fakti që post-traumës. tërmetet përsëriten, duket sikur e rigjallërojnë atë traumën, në vend që ajo të qetësohet edhe të harrohet, e rifreskojnë. E rifreskojnë përsëri ngjarjen edhe normalisht edhe simptoma psikologjike, marrja e frymës, ankthi, krijimi i një situate të ngjashme më të përshtatshme dhe përjetimi ose ripërjetimin të njëjtën formë është sigurisht është një dëm psikologjik që shkaktohet individit. Pa futur tu edhe pjesën e humbjes së familjarëve, që do të thotë kjo është një traumë dyfisht, sepse përveç se përjetimit të tërmetit kanë humbur edhe familjarë. Sigurisht edhe banesat. Rastet e evakuimeve do thoja unë do ketë vështirësi goxha, sepse ka persona që cilët janë të vetëdijshëm që ndërtesat e tyre nuk janë të banueshme dhe përsëri e kanë të lidhjen shpirtërore ose psikologjike me objektet e banimit shumë të fortë. Ne shqiptarët jemi shumë të lidhur me shtëpinë. Pra nuk e shohim atë vetëm si një objekt, por jemi edhe të përfshirë psikologjikisht dhe emocionalisht. Kështu që do ketë një nevojë të jashtëzakonshme edhe për suport psikologjik ky rast. Nuk duhet të ngelet jashtë vëmendje suporti psikologjik, përveç bazës që është nevojat fiziologjike dhe sigurisht që jemi në momentet emergjente tashmë. Ne jemi në momente emergjente. Aktualisht kemi rreth 67 çadra në Thuman, që është ndër zonat më të prekura me të paktën 14 të vdekur. Kemi 181 çadra të ngritura në zonën e Durrësit, në të gjithë zonën e Durrësit dhe fshatrat që kanë prekur Durrësin. Kemi 1450 persona, ndërkohë që 400 të tjerë janë hapur hotelet e Vlorës dhe janë transportuar atje. Hotelet sot solidariteti i madh, domethënë, shumë hotele kanë hapur dyert për të pritur njerëzit e prekur nga tërmetet që kanë mbetur pa banesa dhe i kanë vënë në dispozicion të tyre për deri në muajin prill. Hotele dhe familjarë që Hotele dhe familjarë. Ka një solidaritet të jashtëzakonshëm të popullit me këto familje që sot kanë humbur përveç familjarëve, shumë prej tyre kanë humbur edhe investimin e një jete, nuk është e thjeshtë, se populli shqiptar është populli i varfër. Për fat të keq dhe në tragjedi të tilla natyrore sheh dhe është e prekshme e gjithë kjo fatkeqësi që na ka prekur që dyfishohet natyrisht. Operacionet e shpëtimit, unë ndërprem para një orë gjysmë kur tërmeti i fundit, ishin të përqendruar në lagjen 18 në Durrës, aty ku është shëmbur një ndërtesë, sepse dihet janë zbuluar që janë 3 trupa poshtë. 2 është e konfirmuar që janë të vdekur në rënoja, por kishte shpresë se një person ishte ende në jetë. Tani kanë rinisur sërish, këtë deklaratë e dha pak më parë një nga ekipet e shpëtimit që kanë ardhur nga Rumania, se duhet kemi parasysh që kemi shumë solidaritet edhe nga vendet që na rrethojnë, nga Italia, nga Rumania, nga Greqia, nga Zvicra, nga të gjitha vendet. Domethënë një solidaritet i jashtëzakonshëm me ekipet e shpëtimit për të mos lënë pa përmendur Kosovën mbi të gjitha. Kosova ishte në vend të parë, nuk diskutojmë. Neve jemi në gjendje të jashtëzakonshme. Sot jemi ditë zie kombëtare, fillojnë festat kombëtare, por ma merr mendja që nuk besoj që do ketë. Nga raportimet e sotme, a mjaftuan çadrat mbrëm për t'i sistemuar sidopaktën gjatë natës së kaluar të gjithë të prekurit? Situata është shumë kaotike. Çdo gjë është një emergjencë. E para psikologjike, paniku, kaosi dhe janë kemi nga njëra anë emergjencat që kërkojnë akoma trupa apo njerëz që mos janë të gjallë, pavarësisht se deklarata e fundit flet për humbje shpresash. Do me thënë mbas rreth 40 orë pas tërmetit të parë të orës 3:54 të 26 nëntorit, do me thënë shpresat janë të humbura, pothuajse që të gjendet ende dikush i gjallë. Pavarësisht se po vijojnë ekipet e shpëtimit, ndërkohë që këta njerëz që kemi parasysh që jemi në dimër, temperaturat janë të ulta dhe këta familjarë, familje të tëra që janë aty në stadiume dhe në çadra, kanë përpara një situatë jashtëmase të rëndë. Organizimi ka qenë i shpejt, padyshim, sepse situatat të tilla në çdo vend të botës janë të vështira për t'u menaxhuar. Janë tej mase të vështira për t'u menaxhuar. Megjithatë, shpresojmë që goditjet
t'ju ullet intensiteti, sepse gjatë ditës së sotme intensiteti i goditjeve kryesisht ka qenë tek 3 ca ball. Kjo e orës 15:45 minuta ishte më e forta që ishte 5.3 dhe kjo tronditi sërish edhe krijoi sërish një panik. Domethënë pak momente më parë se të futeshim në studio, bëra një shëtitje, le të themi për kuriozitet profesional në fushën që kemi përballë KLAN-it dhe të gjithë kishin dalë jashtë me çanta, fëmijë, familjar, me fëmijë të vegjël, prindër, pleq dhe njerëz që mundoheshin të largoheshin me automjetet e tyre. Do me thënë kemi dhe një panik të jashtëzakonshëm. Ndërkohë për të prekurit nga tërmeti që janë aktualisht të sistemuar le themi në çadra, një natë kaloi sepse për fat mirë ishte edhe thatë. Ama parashikohet që situata të ndryshojë edhe meteorologjike. Ne do të kemi në këtë moment një lidhje telefonike pikërisht me përfaqësuesen e Meteoalb Adjola Bani. E kemi në këtë moment në linjë telefonike për të dëgjuar një parashikim të shkurtër se si do të jetë moti që nga sonte e në ditët në vijim. Përshëndetje Adjola. Përshëndetje Rudin. Duam të dim se si do të jetë parashikimi i motit duke përfshirë që natën e sotme, si do të jetë ajo, sepse është thënë që parashikohet shi, por në fakt si do të jetë konkretisht? Në fakt është e vërtet Rudin që gjatë mbrëmjes do të kemi her pas here shira në territor dhe kryesisht në zonat që janë më të prekura nga tërmeti, që është Tirana, Durrësi dhe Thumana janë zonat më problematike ku do të ketë edhe shira, por që nuk do të jenë shira të vazhdueshëm dhe me intensitet të lartë. Parashikojmë që her pas here të kemi edhe këshillime dhe shirat të jenë të pakët dhe të izoluara në këto zona. Vetëm nesër, gjatë orëve të pasdites, do të kemi shtim të intensitetit të shirave në territor dhe kryesisht edhe në këto zona do të kemi her pas here edhe rebeshe shiu, por do të jenë pasditen e ditës së nesërme. Kështu që këto 2 ditë parashikohen me shi, praktikisht është i pashmangshëm. Në fakt Rudin parashikohet që shirat të mbeten prezent deri ditën e shtunë, kështu që këto ditë parashikohen të kenë her pas here shira në territor, pavarësisht se për sa i përket temperaturave nuk do të kemi luhatje të mëdha, por që shiu që është ai më problematiku do të kemi në territor dhe kryesisht edhe në këto zona që janë më të prekurat nga tërmeti. Kështu që shi deri të shtunën parashikohet, të paktën temperaturat ndërkohë nuk ulen, po gjithsesi shiu parashikon një situatë shumë më të vështirësuar për gjithë të prekurit. Faleminderit Adjola për informacionin, faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit. E përkeqëson patjetër apo jo për gjithë të prekurit, ata që janë stabilizuar nëpër çadra, kështu që është shumë urgjente sistemimi i tyre në banesa, në hotele, në apartamente, është urgjent. Siç e tha edhe Eni që normalisht ka qenë i shkëlqyer për mendimin tim. Shumë i shpejt reagimi i të gjithë forcave si në teren dhe të pushteteve lokale respektive, sepse kjo ishte një situatë që ne nuk e prisnim. Tani mendonin për një situatë që ndodh në mënyrë të menjëhershme, me një goditje frontale, me rënje pallatesh, me një numër të caktuar njerëzish brenda, paniku që pson edhe vetë pushteti për cilin e flasim, se pushteti është dridhur njësoj si qytetarët. Kështu që të gjitha këto kanë ndikuar për faktin që jo çdo gjë ndoshta në momentin e parë ishte e përkryer, por besoj që brenda 24 orëve në vazhdim ne kemi parë një organizim goxha të lartë të gjithë këtyre elementeve. Dhe besoj që edhe media, meqense kemi qenë her pas here të lidhur me televizionin, se detyrimisht njeriu do të di se çfarë ndodh, unë them që duhet jetë me çik nota më optimiste. Thënia e gjithë këtyre rasteve të humbjes së jetës, apo edhe të paniku të madh të njerëzve, nxjerrja këtyre pallateve të rënuara, them që krijon një dëm psikologjik të jashtëzakonshëm te njerëzit. Do thoni ju që ne duam informacion të saktë dhe duam të dim çfarë ndodh në teren, por ndoshta duhet i bëjmë pak të balancuara edhe lajmin, por njëkohësisht edhe përsa i përket një relaksi psikologjik të njerëzve, sepse kështu unë them që do ta rëndojmë më shumë popullatën dhe atyre të cilët s'kanë qenë përfshirë si neve këtu, por që nuk e dim se ç'do ndodhi në orët në vazhdim, ne jemi të gjithë shumë të rënduar. Ne jemi sikur na ka ndodhur në familjet tona për shkak të ngjarjeve të rënda. Unë mendoj që dikush mund të bëj zgjedhjen të mos shoh, po nevoja për informim është e domosdoshme. Nuk e diskutoj, pra unë prandaj them që ja lëm mediave të bëjë këtë zgjedhje. Kontrolloj atë që fëmijët shikojnë po sigurisht. Drejt pjesa e kur nxjerrën pjesa ku fama. Domethënë në momentin që edhe ne të rriturit kemi një lloj përjetimi. Imagjino kur kuptonim që dikush dilte me batanie mbuluar
besoj si familjarët Ku dilte atje. një person i mbuluar, dhe më thëmë batania, sigurisht të dridhurat dhe pjesa e përjetimit është shumë e fortë. Sigurisht që këto mund të censurohen në përmjet ose largimit fokusit. Mund të në këtë rast, ajo ka mund bërë një fort, por unë mendoj që është shumë ndërgjegjësuese nga ana tjetër, edhe shumë tepër të reflektosh. Nuk është traumatike siç është ajo e lëkundjes se ti e provon drejt për drejt, jo? Trauma është tjetër. Mirë, sigurisht. Ne themi lëkundja, pastaj është lëkundja nuk i shkëtojmë dot. Por fakti është mos marrim dhe këtë në mënyrë vizive. Edhe i efektit sensibilizues, për shkak se duke dhënë sa pamje sensibilizojnë edhe njerëzit që mund të ndihmojnë. Dhe sot është mësisht aty është më emergjente që këto çadra ka mundsi gjithsot ti faktojnë në televizion. Pra deri nesër sensibilizojnë që ata që kanë ndërtesat ndërkohë të krisura të jenë shumë të kujdesshëm dhe mos tolerojnë mos them që përgjegjësinë këtë herë kanë dhënë njerëzit nuk futen më. Ajo është ato banesa. Dhe do të bëja një falënderim qoftë edhe në forum publike, është e gjithë personave që qoftë kanë gërmuar për pak minuta apo për të qoftë edhe personat cilët punojnë për kërkim shpëtimin, sepse vërtet ta janë herojnë të kësaj tragjedie. Patjetër, nuk diskutohet. Realisht edhe personat cilët kanë ndihmuar dhe kanë shkuar në vendngjarje, të gjithë personat që kanë ndier ta bëjnë të gjë për shenjë humanizmi, për shenjë njerëzillëku, pra kjo na karakterizon në shqiptarëve. Dhe realisht solidaritet. Është një gjë që mund të kemi shumë të meta, po në situata të tilla kemi treguar gjithmonë që jemi shumë solidarë me njëri tjetrin. Kjo na ka lidhur edhe më shumë. Kjo na mban, kjo na ka mbajtur, ka përshtypjen unë edhe historikisht. Edhe diçka të fundit, Rudina, tërmeti i fundit 5.3 bound që ka rënë tani ka shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm në një pallat, në një kompleks pallatesh në Durrës, ku ishin 285 apartamente, rreth 150 familje, fatmirësisht nuk kanë qenë brenda, sepse është shëmbur pothuajse gjysma e pallatit të shanuar, janë shëmbur të gjitha shkallët dhe të gjitha muret anësore të pallatit. Do me thënë, informimi dhe njerëzit që kanë qenë jashtë nga kjo alert, situata alerti, ka bërë që asnjë familje të mos ishte brenda në këtë pallat. Sepse problemi më i madh tani ky është apo jo? Ato krisit e para që kanë ndodhur. Tërmeti me Richter më të ulët apo jo? Por ndërkohë, nëse ato vjen në një pallat i cili ndërkohë është ajo është fatale pastaj, është ajo fatale. një lëvizje e vogël, një shkundje e vogël është fatale për pallatin e banorëve. Edhe mundësia e ndërhyrjes të njerëzve është kjo tani, të verifikojnë dhe të largojnë njerëzit, sepse ne tërmetin e verifikojmë me ndikë, monitorojmë, por nuk mund ta as ta bashkojmë as ta ndalojmë çdo të ndodhi. Ama këto ndërhyrje duhen bërë dhe sa më shpejt, domethënë. Prandaj dhe pamjet duhen transmetuar, sepse në këtë rast më tepër për atë që bën ata, për pamjet e rënda të viktimave, ato e rëndojnë shumë psikologjikisht, them, domethënë të gjithë popullatën, edhe pse thash, edhe njerë nuk jemi të përfshirë në direkt, po përfshihesh. Megjithatë nuk ka pasur asnjë nga prej viktimave më falni të zbuluar. Do të thotë që janë treguar të kujdesshëm, qoftë edhe për pjesën se mund të ketë pas edhe fëmijë të përçark. Kjo pjesa po nuk ka pasur pamje të tilla, vërtet ka treguar shumë kujdes, është treguar shumë kujdes. Operacionet dhe sidomos të kanë artuar, që janë shumë ekspertë, do të thënë ka vepruar sipas rregullave dhe standardeve. Jemi kthyer, do ta nisim edhe një herë një plan i cili video të cilën ju e keni parë ndoshta gjatë këtyre orëve, është momenti tragjik kur banesa trekatëshe në ishkën Eto në Durrës shëmbet, por jo pas tërmetit të parë, të atij 6.3 Richter, por tjetri që ra në mëngjes, diku në orën 7 të mëngjesit, që ishte më i vogël, por që pikërisht të shkaktoi dëmin fatal, sepse më herët ndërkohë ndërtesa ishte krisur, ishte dëmtuar, edhe ai shërbeu për t'i dhënë si thua atë goditjen fatale, goditjen e fundit. E njëjta gjë ka ndodhur tani edhe në Durrës me pallatin që sapo përmendeni ta. Me pallatin, po edhe një ndërtesë tjetër 4-katësh është shëmbur. Edhe një ndërtesë tjetër 4-katësh është shëmbur. Në lagjen 18 të Durrësit, po. Pas tërmetit 5.3 të shkallës Richter. Prandaj është kjo emergjencia, thamë pak përpara, do të thënë që ekspertët duhet të jenë në terren, inxhinierët dhe konstruktorët për të verifikuar të gjitha këto probleme. A janë në fakt? Ndërkohë në Laç 17 godina janë vendosur si të pabanueshme, janë shpallur si të pabanueshme dhe është vendosur shiriti. A nuk duhet ishte bërë gjitha kjo me tërmetin e 21 shtatorit, si mendone? Ndoshta duhet ishim qenë shumë kujdesshëm, duhet kishim qenë më të kujdesshëm dhe ne duhet kishim një database sepse kanë kaluar gati 3 muaj, domethënë, dhe atëherë ky doli përfundimi, që të bëhet një verifikim i gjithë ndërtesave. Ku e filluara parë me ndërtesat që janë shkollat, ku ka numër të madh studentëve, mendon të ndodhin nxënësit gjatë shkollës, janë spitalet, gjitha institucionet publike këto dhe me pas godina të tjera. Duhet bërë ky inventar, ky database, për ditë ku duhet ndërhyr, për të larguar njerëz nga ato të larguar, të tjerë do të ndërhyjet, të përmirësohet.
Po sigurisht ne duke mos pasur një eksperiencë edhe njërat neglizhojnë me kalimin e kohës, që 3 ditë harrojmë, kjo është mund të harroj njerëz, mund të harroj media, po s'duhet të harrojnë institucionet, që kanë atë detyrë dhe të ndjekin në mënyrë skrupuloze, domethënë. Këtë. Shpresojmë që tani të bëhet kjo patjetër si një gjë kryesore, të kuptohet që lidhet direkt me jetën e njerëzve. Po besoj që ky ka qenë një mësim shumë i madh për ne si qytetar, por edhe për pushtetin, i cili besoj që do të marrë masë çmim shumë të lartë, pa diskutueshëm. Dhe unë them që rekuperimi në kohë i këtyre dëmeve nuk e di do zgjasi, sepse normalisht nuk bëhen me ditë, do duen muaj që të rekuperohen të paktën ambientet në cilat do të rifuten njerëzit, se nuk mund të rinë për hotele dhe në për çadra. Ky pastaj është një impenjim i jashtëzakonshëm dhe do kërkoj fonde një në radhë të parë të jashtëzakonshme. Shumë kush e ka quajtur edhe si tragjedi të paralajmëruara. Kemi pasur shenja ne për këtë tërmet të kësaj radhe të nëntorit? Po, që në ndodhte që pritet tërmet, ka pritet edhe e shtën, dhe nga Instituti i Gjoshkencave dhe tjetë është shtën gjithmonë, domethënë, sepse ka një rregull që në 30-40 vjet është perioda e përsëritë të tërmeteve. Pra këto janë sforcime mbi mbi zonave të tokës që sforcohen dhe lëvizin. Sepse do të dimë që kjo pjesë është në lëvizje. Duke sforcuar një ditë do të ketë tërmet. Duke qenë se ne kishim nga viti 79, tërmeti 15 prillit, i cili kishte piqendër në Petrovast, Malizi, por ne ishte tërmeti Shkodrës se pati efekte këtu, ai ka qenë shumë i fortë, ka qenë 6.9 ball, 6.9 shkallës Richter, pra shumë i fortë. Dhe i gati e dëmtoj gjithë qytetin. Që atëherë, nga 79, jemi në 2019, jam plot 20 vjetë që ne nuk kemi pas tërmetet të kësaj tërmetet mbi 6 shkallës Richter. Kështu që pritet një farë që do ndodhe një tërmet. Nuk mund të caktohet asnjëherë dita ose vendi ku do ndodh, por ma pritet. Do të thotë që të institucionet duhet të marrin masa që kur të ndodhi ne të jemi të përgatitur. Dhe një nga ato masa duhet të marrë është ndërtimet, sepse kryesore ndërtimet. Nëse ndërtimet aty mbrohen të gjitha. Mësimi më i madh është për gjithë. Nëse ne do të kishim pasur në vitet fillim viteve 2000, njerëzit të paguajnë vdekjen. Jo mirë, pra të marr apartamentin me një siguri të madhe. Fakti që pallatet kanë qenë ngjitur dhe njëri është rruzuar, tjetri s'ka lëvizur nga vendi, tregon që aty është ndërtuar. Nëse pallatet ndërtohen me platformë, pra me bazament madh dhe me kolona, dhe me mundësisht një kat në tokë, ato janë shumë të qëndrueshme, jashtëzakonisht. Po të vëmë re gjithë pjesa ndërtimeve. Janë më të qëndrueshme ndërtesat që kanë një kat ndërtokë. Që kanë një kat ose 2 katë në tokë, por dhe janë ndërtuar me plakë dhe me konstruksion të lidhur gjitha me. Po, në fakt kjo është edhe një ndërgjegjësim për gjithë ata të cilët merren me pjesën e ndërtimit, në mënyrë të tillë që edhe personat që japin lejet e ndërtimit janë më të kujdesshëm. Ndoshta është një mësim vërtet me një çmim shumë të lartë, por gjithsesi na bën ne të ndërgjegjësohemi më shumë edhe qytetarët të cilët blejnë ose investojnë në jetën e tyre për të marrë një apartament dhe për blerë një apartament, të mendohen edhe të studiojnë mirë pjesën e terrenit. Rudina, pas tërmetit e 21 shtatorit, më lejo dhe diçka, është trumbetuar shumë që duheshin marrë masa sepse mund të ndodhte sërish një goditje tjetër. Sepse dije që zona e Durrësit është një zonë sismike dhe që do riaktivizohej. Si që thanë dhe zotëria, ka një cikël. Ose jemi në një kohë reaktivizimi, jemi në një periudhë. Më falë, vetëm një parantezë. Deri para disa vitesh, unë gjatë fëmirisë time dhe më tutje nuk kam dëgjuar kurrë për ndonjë tërmet, domethënë nuk ndodhin tërmetet. Tani ka filluar shumë shpesh të ndjejmë tërmetet, domethënë ka diku një 5 vite që ne ndjejmë tërmetet. Ka që po ndjejmë dhe është periudha dhe pra është një periudhë tërmetesh, është një periudhë reaktivizimi apo jo. Kjo gjë duhet na ndërgjegjësoj se nuk është herë e parë, kemi kohë që në vitet 2000, fillim vitet 2000 do kishte qenë gjë shumë e mirë se njerëzit do të sensibilizohen në momentin kur fillojnë ndërtimet masive që kanë filluar në Shqipëri, domethënë atëherë. E qartë. Po, natyra është kjo që është ndodh atëherë kur ndodh, ne duhet të. Dhe problemi ka qenë që mbas tërmetit e 21 shtatorit, pavarësisht se shumë gazetarë kanë bërë shumë kronika, shumë lajme, shumë redaksi janë dedikuar kësaj çështje që mekanizmi shtetëror nuk funksionoi. Nuk funksionoi në kontrollin, madje nga pushteti vendor shumë banesa janë kontrolluar dhe janë lejuar banorët në ndërtesa jashtëmasë të dëmtuara janë lejuar të banojnë aty. Ndërkohë që këto banesa do të ishte vënë shiriti që në momentin e parë pas 21 shtatorit, sepse ekspertët e bën thirrjen shumë të madhe që nuk duhen lejuar këta njerëz të jetojnë në banesa të dëmtuara, sepse një goditje qoftë edhe më e vogël se ajo 5.8 e 21 shtatorit mund të jetë katastrofike. Dhe në fakt, edhe në 2 ditët e fundit, domethënë dje dhe sot, vijojnë ekspertët e fushës, si inxhinier apo sismolog të nderuar, njerëz me shumë eksperiencë, me shumë vite eksperiencë mbi shpatullat e tyre,
të thonë që duhet një kontroll i jashtëzakonshëm, sepse qoftë edhe një krisje, që neve mund të na duket shumë jo domethënëse, ajo mund të shpëtoj jetë njerëzish dhe numri i viktimave mund të kishte qenë dhe më i ulët. Kështu që mekanizmi shtetëror kësaj radhe duhet të funksionojë shumë shpejt dhe të jetë reagues. Gjendja jashtë patjetër, kjo kalon në plan të dytë për momentin, sigurisht sepse jemi ende në operacionet e shpëtimit. Megjithatë, kemi parasysh se vijojnë emergjenca për të shpëtuar jetë njerëzit, sepse në Aquila, kur ka ndodhur tërmeti në Itali, janë gjetur njerëz të gjallë edhe mbas 72 orësh kërkime. Ne jemi ende në kuotën e 40 orëve dhe ekipet e shpëtimit ende kanë shpresa se mund të gjejnë dikë të gjallë aty poshtë këtyre ndërtesave të rënuara. Numri viktimave ti the që mund të ketë arritur mund të ketë arritur 32, por nuk më vjen njoftimi zyrtar ende. Ende. 657 të plagosur. Ne edhe njerë për të sjell disa nga historitë e tyre, kanë pasur histori jashtë mase prekse, ju besoj keni ndjekur sot gjatë ditës, histori të tmerrshme, histori njerëzore, jetë të kputura në mes, jetë të cilat me siguri ishin në lullëzimin e tyre, fëmijë të vegjël, janë histori shumë të rënda. Ne kemi përmbledhur disa prej tyre në materialin që do të sjellim në këto momente. Le ta shohim. Ua që kam ndodhë këtu. Dërmoni policinë, o burë, nga bursi, kanë ngirë njerëz në pallate. Janë gjithë to kalama i mrena. Atë tutën të kjo shtëpia tjetës janë të rishtur, robët. Ane kjo shpallati është shembull komplet. Kujdes. Trishtim, lotë dhe tronditje janë ndjenja që kanë kapluar të gjithë shqiptarët pas tërmetit të 26 nëntorit i cili goditi Shqipërinë. Një tragjedi që mori shumë jetë njerëzish, ndërpreu në mes ëndra dhe la pas shumë hidhërim në familjet shqiptare. Në një maraton prej 14 orësh, një nën 30 vjeçare, Diena Karanja Meçaj, ju dorëzua vdekjes. Ajo luftoi në rënoja për vogëlushën e saj 8 vjeçare e Isela. Frymën e fundit Diena e ruajti për motivin e jetës, për të parë edhe një herë të vetme të buzëqeshur vajzën e saj. I mbijetoi rënojave për të mbyllur syt përfundimisht disa minuta më vonë kur mësoi se vajza e saj kishte humbur jetën. Por historia e trishtë e Dienës nuk nis me tërmetin e 26 nëntorit. Disa vite më parë, Diena humbi bashkëshortin piktorin Dorian Karanxhaj, artin e të cilit e vazhdoi Diena bashkë me vajzën e vogël, por që u ndërpre nga tragjedia e së martës. Është një zgjedhje shpirtërore, është një zgjedhje që ka të bëjë me familjen time, është një zgjedhje që ka të bëjë me gjyshin e sjellës dhe me babain dhe me burrin tim të ndjer, Dorian Karanxhaj. Por edhe nëna e Dienës ishte viktime këtij tërmeti, i vetmi i mbijetuar në familjen e tyre është baba i saj. Gruaja edhe mbesajve. Ai konsiderua si simbol i qëndresës poshtë rënojave të pallatit të rrëzuar në Thuman, por që mbeti viktim pas 17 orësh. Bujar Çuka për orë të tëra pati komunikim me trupat e shpëtimit, madje u ka kërkuar atyre një cigare të fundit, sikur ta dinte që nuk do të dilte dot gjallë prej aty, dhe është shprehur se gjysmën e trupit nuk e ndjente dot. Tërmeti shuajti të gjithë familjen e bujarit, pasi dhe nusja dhe djali i tij u gjendën të pajetë në rënoja. Viktim nga shëmbjet e banesave në Kavalishencë të Durrësit ishte dhe pedagogu Bajram Hadermataj. 54 vjeçari ndodhej atje për një kurs trajnimi për të rinjt në radhët e policisë, por që fatkeqësisht humbi jetën.
Mes viktimave nga tërmeti i fuqishëm që goditi Shqipërinë është dhe Viola Broshka, e cila ishte balerina hoteli Miramare që u shem totalisht nga lëkundjet sismike. Ajo nuk mundi do të dilte dhe mbeti brenda hotelit. Pas disa orësh, trupi i saj u gjendi pa jetë nën rënoja. E Viola punonte si balerin, pasi kishte të ëmën e sëmurë dhe donte ta kuronte, por rënojat janë ndërpren gjithçka në mes. Kishim normale me të pagu qeran, lekët, duheshin. Njëra prej viktimave të tërmetit të djeshëm është dhe Kristi Reqi. Ajo kishte një ëndër të bëhej doktoresh dermatologe dhe të vazhdonte jetën në shërbim të komunitetit si mjeke. Mëngjesin e trisht të 26 nëntorit, ëndrat e saj u ndërpren në mes, ku siç rezulton deri më tani, vajza 25 vjeçare u gjet mes rënojave e pa jetë. Fatmirësisht, 17 vjeçari Ramë Lalaj ka arritur të shpëtoj, por nga familjarët e tij, nëna vëllai i paralizuar dhe mbesa 6 vjeç janë gjendur të vdekur nga shembja e banesës së tyre, 3 katëshe ku jetonin 3 kurora në zonën e Ishkënetës në Durrës, ndërsa 5 anëtarët e tjerë ndodhen ende në rënojat e vilës. Kërkoj të paktën të më tregojnë ku është drita Cakoni, në morg a në spital. Unë jam daja e vajzës. Një daj me pasaportën e mbesës në duar bënte thirrje i dëshpëruar nga QSUT për të mësuar fatin e adoleshentes dhe babait të saj, por fatkeqësisht mësohet sot se 15 vjeçaria Drita Cakoni ka ndëruar jetë. 3 ditë më parë ishte kthyer nga Anglia, por pallati ku jetonte familja e tij u shem nga tërmeti i vdekjeprurës. Klement Çupi, 32 vjeç, së bashku me babain e tij, fatkeqësisht janë 2 prej viktimave që ndëruan jetën si pasojë shëmbjes së pallatit. I trisht është lajmi i vdekjes së 2 vëllezërve nga Kosova, të cilët prej 5 ditësh ndodheshin duke punuar në Durrës. Shemsedin dhe Isa Abazi kanë humbur jetën pasi u zun nga rënojat e hotelit ku po qëndronin. 2 të rinj nga Kosova ishin gjallë dhe arritën të kërkonin ndihmë nga telefoni, por nuk arritën dot të mbijetonin. Jemi kthyer në studio, flasim pak për fëmijët. Fëmijët janë sigurisht edhe ata të prekurit, mos sensibël, ata që ndoshta nuk e kuptojnë gjithë këtë ngjarje. Si duhet sillemi me ta në këtë moment, sepse edhe ata ndjejnë lëkundjet e tërmetit gjatë gjithë kohës, shohin prindërit e tyre që u lërasin në momente të caktuara. Çfarë shpjegimi duhet t'i japim atyre? Në fakt duket sikur ne të rriturit mendojmë që fëmijët nuk e kuptojnë ose marrin si shaka ose si lojë, por ndërkohë përjetimi i tyre është i ndryshëm nga të rriturit. Ndryshe nga të rriturit cilët përdorin të shprehurin me njëri tjetrin, mund të komunikojnë, fëmijët janë ata cilët i brendësojnë më shumë emocionet. Dhe kjo pastaj na ndikon që të kemi një post-traumë shumë më të fuqishme tek fëmijët. Fakti është sot pash disa video ku fëmijët ishin përfshirë në lojra ose terapi loje quajmë ne, dhe më shumë për të shkëputur pjesën e vëmendjes edhe përshëndrimet që mund të kenë pasur në gjithë ngjarjet traumatike. Më fal, ndërkohë jemi duke parë shtyr një video animacion për fëmijët, e kanë realizuar Save the Children organizata në Shqipëri dhe shumë i mirë, në fakt e gjeni edhe në YouTube për prindrit që duan të mësojnë se si t'i shpjegojnë fëmijëve tërmetin edhe situatën aktuale që jemi duke kaluar. Po. Pra të gjitha fenomenet natyrore që ndodhin, ndërtohesh edhe tërmeti. Sigurisht që ka shpjegime dhe bota e fëmijëve nëpërmjet animacionit mund ta kuptojë shumë jo në mënyrë kaq traumatike sa që ndodh në fakt shpjegimi ose në realitet përjetimi. Kështu që pjesa e fëmijëve nuk duhet neglizhuar edhe duhet patjetër, unë kam dëgjuar që kanë shkuar edhe psikolog, vullnetar nga urdhri psikologut, asistues, pra pranë këtyre qendrave qoftë edhe të stadiumit, të cilët kanë asistuar. Në këtë video i shpjegohet fëmijëve se çfarë duhet të bëjnë ata në rast tërmeti. Cili është kujdesi që duhet të tregojnë. Si duhet të sillen. Dhe me që jemi këtu me sismologun ton, me që jemi dhe në fund të fakt të minutave të këtij programi,
Edhe një herë, sa më shumë ta dëgjojmë aq më mirë, sepse duket sikur dëgjojmë këshilla se si duhet sillemi, ama kur ndodhemi në momentin e tërmetit harrojmë gjithçka, na ka paniku dhe sërish nuk dim ta menaxhojmë situatën. Edhe një herë çfarë duhet të bëjmë? E qartë, se gjithsa ka edhe në këshillat. Ajo që është që në momentin e tërmetit, njeriu më njëherë duhet të përqendrohet, të vendoset poshtë për shembull ku ka parmak ose nder, duhet ose pjesët më të sigurta, ose poshtë tavolina, ose poshtë krevatit, do të thonë poshtë tavolina, dhe të presit të kaloj vala e parë. Po, të mos lëvizim, pra të mos dalim nga shtëpia në atë moment. Disa sekonda sa do jetë, ky tërmet i fundit që edhe i gjatë 25 sekonda dhe që është shumë më panik. Po të presa, në momentin pasaj që mbaron kjo, duhet dalë jashtë, sepse mund të vinë pas goditjet tjera. Dhe ai duhet të jetë jashtë. Marrin gjithmonë shkallët edhe mos përdorimi ashensorit nëse sepse ashensori mund të pritë energjia, mund të ketë devijime, mund të futet ndoshta, mund të futet ndonjë, pra duhet marrë shkallët dhe të kujdesen për fëmijët të gjithanë se fëmijët e përjetojnë më keq nga të gjithë do. Janë më të rrezikuar katet e poshtme apo ato të lartat në apartamente? Varet nga lëkundja, nëse lëkundjet e tërmetit shfaqen në këtë formë. Katet e larta ndjen shumë më tepër, se lëkundja është shumë më e madhe dhe paniku është shumë i madh. Por pastaj varet se nuk prekëm sigurisht se çfarë do bëhet, çfarë do ndodhi, cila është zgjidhja për gjithë ato familje të prekura, në fakt tashmë nga tërmeti. Qeveria e gjitha është e fokusuar që buxhetin e shtetitar rindryshoj dhe ta vërë në funksion të kësaj situate të fatkeqësisë natyrore. Dhe duhen dëmshpërblyer të gjitha familjet që janë dëmtuar si pasojë e tërmetit, goditjes së parë dhe pas goditjeve, siç ka ndodhur dhe me tërmetin e fundit. Edhe të gjithë ata që do të jenë shumë në numër që kanë marrë edhe ata sinjalizime në ndërtesat e tyre me çarje apo me plasaritë ata që janë evakuuar sepse banesat e tyre janë të pabanuara. Paraqisin një rrezik të mundshëm apo jo në një lëkundje të ardhshme. Sepse njerëzit tani këtë fakt e dinë që kur shpallet gjendja e jashtëzakonshme, i lind detyrimi ligjor shtetit për përmbushjen e detyrimit ndaj gjithë qytetarëve të cilët kanë qenë të prekur. Kjo sigurisht do bëhet në bazë të një analize të hollësishme dhe besoj që gjithë e kemi ndjekur edhe nga qeveritarët që janë ndodhur. Do të kemi edhe rast për ta folur në ditët në vijim patjetër. Uroj mirë të kemi jetë të shpëtuara sa më shumë sepse ajo pret ajo pjesë, pra edhe do ndodhi pa diskutim, po të shpëtojnë ata që kemi akoma në rënoja dhe mos ndodhi më fatkeqësi të kësaj natyre që të përfshi kaq shumë qytetarë. Qoftë me kaq, qoftë me kaq, Zoti na mëshiroft, amin. Të lutemi në bashkim, mos kemi një numër të rritur të viktimave apo të familjeve të prekura të tjera nga tërmeti. Duhet të luten, Rudin. Duhet të mësojmë të lutemi. Ne duhet të lutemi sepse këto janë fatkeqësi që duhet të mësojmë. Ju falenderoj shumë që ishit këtu, falenderit edhe juve të dashur që na ndoshit për sot, sa më shumë solidaritet patjetër. Kemi treguar që në fakt bëjmë për njëri tjetrin, edhe këtë herë kemi ndihmuar shumë, shqiptarët kanë ndihmuar njëri tjetrin. Nuk e di, patëm mundësi të jepnim edhe informacionin se ku mund të shpërndahen dhe të dërgohen ndihmat për gjithë ata që duan të kontribuojnë. Janë numrat e llogarisë. Nëse kemi mundësi të sillim në këtë moment, ja tek i kemi, mund të marrni shënim me shpejtësi pikërisht numrat e llogarive bankare, po kështu pikat ku ju mund të dorëzoni ushqime të gatshme apo veshmbathje, batanie, jorgan për të mbuluar sepse netët përpara janë të ftohta, do të jenë të lagshta dhe do të jetë shumë e vështirë situata për familjet e prekura. Le të lehtësojmë sa më shumë dhimbjen dhe fatkeqësinë e tyre. Faleminderit edhe një herë që ishit këtu, faleminderit të dashur miq që ishit me ne, jemi nesër, mirupafshim.